Pas hetimit në evazion fiskal që është ende në proces, familja Messi përfshihet tani në një tjetër ngjarje shokuese, që nëse do të vërtetohet edhe nga drejtësia, do t'i hap të lashet dha futbollistit më të mirë në botë. Sipas gazetës spanjolle El Mundo, Jorge Messi, babai i yllit të Barcelonës, po hetohet nga policia e këtij vendi për pastrim parash që vinte si pasojë e trafiku të drogës. Organet policore dhe hetuese në Spanjë dyshojnë se për të organizuar të gjithë këtë vrimtari të dyshuar kriminale, përdoreshin ndeshjet e bamirësisë, të cilat një ndryshe si sfida e ekipit miq të Mesit, të cilat janë luajtur në dy vitet e fundit në disa stadiume të botës, si Vincente Calderon në Madrid, e mbi të gjitha në SBA dhe Amerikën e Jugut, në Medellin, Lima, Chicago, Los Angeles, Cancun, Miami, Bogota e të tjerë. Pikërisht në Kolumbi është hapur edhe një hetim paraprak lidhur me këtë çështje. Ndërkohë në Spanjë, hetuesit kanë marrë në pyetje në Barcelonë lojtarët e skuadrës blaugrana si Pinto, Dani Alves, Mascherano dhe vet Lionel Messi, të cilët kanë deklaruar se nuk kanë djeni nëse në këto sfida ba mirësie bëj pas tërmi parave që fitoheshin nga trafiku i lëndve narkotike. Dyshohet se roli i babajt mesit në këtë veprimtari kriminale ka qena i ndërmjetësuesit me bandat e drogës, duke përfituar nga kjo aktivitet 10-20% të shumës të parave që pastrohej. Gjithse si jetimet janë endë në fazën e parë dhe gjithë shkam betet për të vërtetuar nga drejtsia spanyole.